Kandidati i Partisë Demokratike për Bashkinë e Tiranës, Roland Beko, nga Njësia 9 në kryeqytet, ku ndal për takimin e radhës elektoral, akuzoi se oligarkia politike, e drejtuar nga Rama Meta Berisha, kërkojnë shkatrimin e PD-s. Kush e donte eliminimin e Partisë Demokratike? E donte pikërisht kjo treshe, sepse ata duan të mbajnë në pronësinë e tyre gjithë skenën politike në Shqipëri. Ata duan të jenë ata pushteti i përjetshëm. Ata të tre duan që së bashku me oligarkët financiar dhe politik, me cilët ndajnë punët e tyre, të familjeve të tyre, të klaneve të tyre, shkojnë për t'i kthyer reston, mirënjohjen atij që ju dha mundësi t'i pasuronte. U ndal veçanërisht ish kryeministri Berisha, për të cilin thot se misioni i tij ka mbaruar. Ironizoi edhe aty që Berisha disa muaj më parë e shuante revolucion për largimin e Ramës. Nuk ka rëndësi se e ngrë apo jo flamurin amerikan dhe sa shumë flamuri amerikan ngrë në një të ashtëkyuat u revolucion, gjithë kjo ka qenë një teatr, teatr në kurisët demokratëve. Imaginoni revolucionin që do të bëjnë ata cilët vetura ju kushtojnë 150.000 euro. E parkojnë veturën diku në mbrapa kullave të larta të oligarkve dhe pastaj dalin në shesh ju bashkojnë turmave masës së madhe të demokratëve. S'mund të bëj revolucionin të pasurit dhe shumë të pasurit. Demokratëve të Njësisë nënt u foli edhe për alternativën e tij për Tiranën. Këta na zun frymën. Dhe ju e ne së bashku jemi të çuar të japim frymarrje Tiranës, të japim frymarrje Partisë Demokratike, të japim frymarrje Demokracisë Shqiptare, të japim frymarrje Shqipërisë. Dhe jemi duke bërë një mision historik sot. Beko e quajti premtimin elektoral që nuk realizohet dot, premtimin për autobus falas, të artikuluar nga kandidati i koalicionit Berisha Meta, Belind Këlliçi.